Dy persona bashkëshort me njëri tjetrin, Skënder Nika 55 vjeç dhe Bardhe Nika 51 vjeç, u dërguan me urgjencë në spitalin e Pukës ku morën ndihmë mjekësore pas dhunës së ushtruar ndaj tyre. Sipas mjekëve, të dy të dhunuarit kanë pësuar fraktura në zona të ndryshme të trupit dhe po marrin trajtim në spital ndërsa gjendja e tyre monitorohet. Atë më ka thonë që policia e mbulën tot. Unë ka pas automatikun, tëra kohë që ka pas të shkop droni. E kanë nga unë kanë dalë në shtëpi, kanë kapur në rrugë, ka kuptuar tash se jam gjatë mua, e dalin në një e ka bëna. Pra 3 ditë Kristian Bola. I ka thënë merri punëtyrët, e i ka dalë matematik djalit. Ka shteti e ditë, por e ka dalë mbjeshk. Ka shefi, ky shefi Pukës më i madh. Sipas burimeve pranë grupit hetimor, ngjarja dyshohet të ketë lidhje me denoncimin e mëhershëm të çiftit për disa parcela kanabisi në zonë. Policia më herët kishte shpallur në kërkim shtetasim P. Delia dhe 2 djemtë e tij, ndërsa po hetohet nëse ngjarja lidhet me këto procedime. Hetimet paraprake flasin për 4 persona të prezantuar si efektiv policie, çka ka ngritur dyshime serioze mbi mënyrën e organizimit të sulmit. Nëse këto dyshime konfirmohen, ngjarja hap një pistë të rëndë hetimore për rrjedhje informacioni konfidencial nga Komisariati i Policisë tek autorët e dhunës. Forcat e policisë kanë kryer veprimet e para në vendngjarje dhe po punojnë për identifikimin e autorëve dhe dokumentimin e plotë të motiveve të sulmit ndaj çiftit.